Mordo au foc. Ungel mit Esel, kam Düssel. Ungel pack die Ziege, Ungel pack die Ziege. Chega, revole, gerne. Das war ein Revole. Chega. Ja, okay. Sitze den Dalsen, du warst du in Sitzen. Einen Pfui. Und du kommst an Gjöj pack, Gjöj. Kam Düssel den Gjöj, den kam du, kein Elektrik. Και να έχουμε δικό μας. Εδώ κάπου εδώ με κρέτη τα ζέζε. Με γιατί καπών δεν το βγάλατε σέντμο. Αλλιέ, ναι, ναι, ναι. Η καπών. Το λούτε, νούκι πρανόει το μόνο. Νούκι πρανό. Αυτά οι διαφτάντζοι. Οι πρανόντζοι σε βουσχέτα το. Το λούτε. Μπούτε το μόνο. Γιατί έκδοση διάλει πάντρε πόντε. Πάντρε. Αχάμου τη τζάρσα τη μα να σέτσα. Θα σε βγει ένα ψύχη. Θα σε Sigurisht po na shqetëson gjithë. Nuk kemi ardhur për nusën tatë këtu, t'lutem shumë tani. Nuk kemi ardhur për nusën tatë këtu, edhe mos përmend mu demokrat, qelbër demokrat pa qelbër, t'lutem. Nuk e pranoj këtë bisedë. Bot. Çfarë bisedë? Ska. Nuk kam ardhur për këtë punkt. Po, si ska. A ka mundsi të shih? Jo, internet i gjon. Nuk kam. Ka dëmtuar. Ashtu, bre. Si jep fletë të rrugës. Bëllë. Bëllë. Se du të shumë me foto së punë. Nuk, nuk merem unë me futje nusesh në punë. E parë, e dyta nusja të shkoj të kërkoj punën vetë. Jo t'i dali vjerit të kërkoj punë dhe e treta në lera atë me këtë mëpet. Nuk merem unë. Nuk merem unë me këtë punë. Se du të shumë me këtë dje këtë. Dojtë fejtë nësë përqarë, unë të fërë për përbi dishtë. E ka dje këtë, me që i që ka fitu, dhe që fëtëm të, a pa bu, me 20 bilek, ka fit me Shot lartë, me 20 mi, i ke bërë kujtashtë. Gja që ta bërë dhe shtë bise? I ke bërë kujtë. E di gjotë, a leshë këtë përbë të shi? Si të lojë? Lëre se kemi halët tjere, nuk më vajës. Ka më si të shi? A ka më si të lutë? A pa bukë, këtë më di se a pa bukë. Ke fundë të më fundë? Unë nuk fusë dhe nuk e njërez nga puna, gja që. Si? Unë asë nuk fusë. Ke fundë të hejtu. Unë asë nuk fusë A ka mos i mos na bezdisë shashi? Më tregon mu këtu demokrat që për demokrat pa që i largote. Bo, mos na shqetëso tani. Se na prishe, na prishe një bisedë, të lutem shumë, mos na shqetëso tani. Hajde tani, bo. Mo bet kotash. O zot.